për ta kapërdirë dhe apo ndërtatot Serbia në raport me Kosovën nga mish më të mëdhenjtë të Kosovës, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga partneri strategjik. Shikoni, domethënë na patjetër duhet të kthehemi në retrospektivë. Pavarësia e Kosovës është kompromis. E nënshkruar në Vien. Kompromisi është interesant. Me respektu minoritetin serb i cili ka mbetë këtu. Bas asaj është kriju një kushtetut të quajtë atëshëm, pakoja e Tisarit, e cila të 10% i përshkruhet të drejta dhe lirive fetare, njerëzore, kombëtare e komunitetit serb këtu. Kjo është një farloj kompromisi, pa tjetër të cilën duhet me lëshupe. Kompromis, si dhe Bashkurat Amerike, qeveria Amerikane e dënë shumë. Ne e duhet me pas kujdes këtë drejtim. Partit politike që vinë në pushtet, detyrë parsore kanë me zhvillu shtetin, edhe ma parsore kanë me e lecu jetën qytetarit. Pa. Nuk kanë detyra tjera. Do qështet të cilat mund t'i krym vetë, që kemë fuqi politike, intelektuali, i krym vetë. Do qështet tjera që nga kanë betë, e ndë janë kanë karakter ndërkëmtarë. Mes tjerave, integritetit territorial. Kush për të mbron integritetin territorial? Është një segment të hiperansishëm i shtetit. A mujnë vetë me mbrojt? Jo. Atëhere, ka dalë edhe njërë hapta, qeveria Amerikane, Angleze, ka dalë integritetit territorial, është i mbrojtër nga ne. Para atë arsye se nuk kemë fuqi. Tu është problemi i se është banalizu kja koordinimi. Koordinimi është me bashkëpunu. Me bashkëpunu qështet të cilat nuk mundëm vetë mi kry. Veprime që i ka bo qeveria jonë, policore që i ka bo në pjesën e veriut, janë veprime legale, legjitime, ligjore, asë një vreti s'ka. Veprime që i ka bo me dinarin, të e prinën legale, nuk mundet një populli tërë... Se janë legale, legjitime, atërë pëse të kritikohet kryeministri që po e për një qëtë... Vetëm leja. Nuk mundet një popull, ishme qenë popull hyjnor, 20.000 banor me përdor dinarin, a 2 milion banor me përdor valutën. Valuta, këtë... Euro. Euro është valutë zyrtare. Oshtë e pa drejtë kja. Po, a kemi pas mundësi? Nuk kemi pas mundësi dheri me tashë. Për me zhjithë problemin e veriut, janë dy rrugë. Kanë qanë dy rrugë gjithmonë. Rruga me forcë, të së nuk në lejojnë, edhe me marveshje. Kje marveshja është integrim. Integrimi duhet me qanë demokratik. Jo integrim i dhunëshëm. Demokratik, qka në kuptonë? Me kryu hapsira, me kryu qeverit komunale, ata me bashkëpunu, me logaritë të ministri i pushtetë lokal. Por, e drejta si... Kumulativisht, e drejta është në anën tonë të Kosovës. Këtu, Serbia nuk ka asë një drejtë. Serbia është veç problemi vetështë. Nuk është problemi Serbijës Kosova. Aja është problemi, i cili po ka fuqi. E ka i herë, do më thonë, ne duhet me qenë ma mirë me qenë njeri ose dikush me të drejtin, se me qenë vet i drejtë. Se së mund është mi kry punë të vetë. Qa i bje kjo në përkëthim që duhet bëjë qeveria si pasugjerimi tuaj? Qeveria nuk është servilizm, dhe gjallë krenarë, prof. Nuk është servilizm, prof. Ty nuk kanë gjumë prënd me zorë në fakultet. Unë jo mi bindur, të vetë ke doshtë me shku. Edhe ata të kam përkro. Vinë dhe gjallë. Po kuptën mësë të kishe doshtë, e ata me zorë nuk kishin që. E vërtet është, nuk është trahtar se... Por shka quajnë bashkëpunim, konkretisht? Bashkëpunim, në qështet e cilat së mundë është me i kry vetë. Po, apo shef që po mujtëm, ti si ishë gjyqari gjykatës kushtetuse, sigurisht e din alinen 2 të nenit 11 të gjykatë të kushtetutës Republikës Kosovës, ku thot që autoriteti qëndrorë bankarë është i pavarur dhe quhet banka qëndrorë Republikës Kosovë. Valuta zyrtare e vetëme është euro. Në aspektin legal, ligjor, regullës. Regullin 11. Andaj, ku të ka njotu si sovran, po kjo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a i bjen edhe me të adhon prerogativen që ti me bo sovranitetin monetar? Vetëm shiko anej. Për shamëll, dinarin, që për njeve së është kurfar problemi, duhet me qenë... Po nuk është vetëm dinarin, është edhe dolari, edhe funta. E ka dërgu në këshillë sigurimit.
pa lidhje. E shka boni që e dërgoj. Se e ka keq përdor një të drejtë, se shtetet të cilat janë në asamblejën e këshillit sigurimit, në asamblejën e përgjithshme të Kombë Bashkuare, kanë të drejtë, në bazë të kartës Kombë Bashkuare, me thirë këshillit sigurimit kur kanë ndonjë shqetësim. Për çfarë shqetësimi është ky? Ajo të i bon politik. Cila është politika ti? Që Kosova... Politika e nabuare, Kurtit, ju thoni... Jo, mas me funksionu vishë veri. Po, përvoqinë, që pa duhet me përmenë, ajo është... Ajo, me ndonë që Kosova së duhet me funksionu kur? E së duhet me qenë kur? E së ka pranumë si tilë. Po nuk më varet, kjo e drejt vetëm për i ti. Po. A po këtoni, tu është problemi, në kush të trahti ose servilizëm me bashkëpunu. Është ndërë me bashkëpunu. Se ata, edhe ata, miqët tonë, serios që janë, po dojnë me në ndërtu si shtetë. Shka, dhe me thonë, nesër më nesër him NATO. A mujmë me him NATO vetë? Po. Vetë mujmë? Po, vështë pregatitëm edhe him. Ko, si? Si problemi e që... Edhe si, bu si ndodha jo? Shtetë NATO, kërkush kushtrim, vetë të shmi. Po, ti vetëm vetë shkona, dhe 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 dhe. Me zërë nuk të shtetë në kërkush NATO, e që. Po, si? Oke, të dush me punu, ata të një mujnë edhe të hinë NATO. Ata me zërë nuk të shtinë. Ti me të njëtën që shdu për që dojnë ata me zërë me të shtinë të hinë NATO. Ka logik, po, dhe me thonë, duhet me bashkëpunu se është një vlerë e madhe me i Kosova NATO. E bojmë sigurimin individual dhe kolektiv, që e kemë, kjo është primarit, nëse s'ki siguri, dhe me dhe integritetin territorial, nuk e kinë regull, sigurin personale, s'e kinë regull, sigurin kolektive, nuk e kinë regull,